Kryeministeriale është para përgatitja për samitin e Varshavës, një samit shumë i rëndësishëm në kushtet kur mjedisi i sigurisë mbar botërore dhe në kufit e NATO-s ka ndryshuar në mënyrë radikale. Ka ndryshuar për shkak të rrezikut që vjen nga jugu dhe nga lindja dhe ndaj dhe në ministerial do diskutohet pikërisht kjo gjë, ndryshimi mjedisit, sjell një ndryshim në mënyrën se si do të merren vendimet më mbrapa dhe se sa shpejt do të merren ato dhe sa shpejt do të bie dakord për këtë vendimarrje. Sigurisht që samiti i Varshavës do të ketë jo vetëm këtë parasysh që gjëja kryesore, por përgjithsisht një le të themi një zbatim më të mirë të gjithë vendimarrjes të marrë ndërkohë politiko-ushtarake në samitin e Wellsit, i cili ka pasur parasysh me disë tjerash edhe faktin e buxheteve të gjithë shpenzimeve të gjithë antarëve NATO lidhur me mbrojtjen dhe sigurinë. Në këtë nuk bëjmë përjashtim as ne në fakt krenarisht këtë herë kemi një buxhet rreth 12% më të lartë se sa viti që shkoi dhe kjo e rendit erënkon Shqipërinë një ndër vendet që kanë zbatuar më mirë këtë pikë të rënies dakordet firmosjes së deklaratës në Wells.